Aloe vera është një bimë mrekulliberse, e cila është e njohur për vlerat e saj. E pasur me anti-inflamator, aloe vera ka efekte më njëherëshme tek loket me zbog. Të rënia tyra, por po ashtu edhe për një kurim mjaft e mirë edhe për lëkurën. Janë te panumër ta vlerat e kësaj bime të rralla, cila ndër të tjera njihet edhe për zbardhim dhëmbësh. Meqense ka veti inflamatore dhe antibakteriale, aloe vera bën të mundur eliminimin e kaviteteve të dhëmbëve dhe ndihmon zbardhjen e tyre. Nga një gjethe, aloe vera merr gjelin dhe hidhe një filxhan kafe, shton pak sodë, buke dhe përzije mirë, derisa të formohet një lloj paste. Përdore pastën për të larë dhëmbët çdo mëngjes ose darkë, mbaje gjelin në gojë për disa minuta që të vëpraj. Shpërlaje gojën plotësisht duke pastruar mirë gjelin e alosh. Nëse do të ndjekësh këtë lloj metode për disa ditë, sa herë të lash dhëmbët, do të veresh zbardhimin e menjëhershmet e tyre.